ndryshe. Gjithë mi s'kene ardhur ndryshe. Erdhi e Marta, erdhi e Marta, sa shpejt erdhi Marta. Përshëndetje gjithë ju banditë këto momente, ne jemi ndryshe në Top Albania Radio. Nuk besova që jo mesazhe për këtë. Këto janë gramat e fundit të vitit 2022. Edhe sa ditë kanë mbetur ato këtë vit? Edhe dy glënka kanë mbetur. Edhe dy glënka, edhe mbarosh ishte 2029, jo. 28, 29, 30. Ja edhe tre glënka. Edhe 4 shotza. Edhe 4 shotza. Tre glënga, 4 shotza e iku këtë vit. Mbaro 2022. Mirë, unë rikthehem pas një javë pushim, domethënë një javë. Ja, 3. Çe 3, ha? 3. 3 herë. Ndoshta duhet ta diskutojmë sa. Ta diskutojmë. Nuk e sa imet rëndësi ka që ti nuk ndihesh mirë kur unë nuk jam këtu. Unë patjetër që nuk ndihem fare. Kështu që kjo është fitore për mua, kjo është fitore për mua. Fitore për është. Me gjithë të pasë largimin tim nga Dancing with the Stars, me nderë sigurisht, ha? Ti besoj që u largohë me nderë? Jo, me nderë u larguam të ty. U larguam të ty. Por duhet të them këtë, ta themi si sekret, sepse vetëm ne e dim, sepse ti ke sakrifikuar në gjysmë finale vetëm për ndryshën, apo jo? Po. Ke kërcyer keq, ke kërcyer dobët, vetëm si e si të kthesh të ndryshën. What the fuck? Po, faktikisht juria nuk e kuptoi këtë, po mendoi që unë isha dobët. Po unë e bëra për ndryshën. Po normal, po thuaja pra publikut se ndoshta ti që për qitë dobët. Vetëm për këtë emision unë u riktheva. Lash Dancing with the Stars. Edhe pse ndodhi kjo, sepse pa një konkurrencë të frikshme, se tre kandidat konkuruan për të marrë vendin Salsanos, por që nuk e dorën, sepse Sala u rikthyen në ndryshën sot dhe nuk do shkëputet. Po pati kësu, ha, pati intervista punë, ha? Po ne jemi ndryshe. Ne jemi ndryshe ne. Vendi Salaj. Gjithë tentuan gjithë, Angela, tentuan gjithë. Audicion, audicion. Mirë, një përshëndetje i shkon për gjithat ju që jeni për makina tani, se sigurisht makinat janë shtuar, kanë ardhur emigrantë si gjithmonë, por unë do bëj një përshëndetje veçantë të gjithat ato makina që kanë dhe fëmijë brenda. O, sa mirë. Domethënë mamat me fëmijë ose babat me fëmijë. Ju duam pafund. Ju duam gjithëve dhe na ndiqni deri në orën 20:00 sepse sot do jetë një ndryshe komplet ndryshe. Gjithmonë ndryshe, është gjithmonë ndryshe. Dhe për gjithata që janë të interesuar, në orën e dytë ne do kemi një të ftuar që ka të bëjë me parashikimin. Po. Ajo merret me shkencat okulte, por ka një informacion të llatashëm për sa i përket dhe të ardhmes, çfarë do ndodhi me të ardhmen. Në fakt ne patëm disa emra për të ftuar, kishim një listë të madhe, por fitoi pranvera për arsye se nguli këmbë që ishte ajo si emision. Ngulam këmbë që ishte ajo. Po, pra, po. Pra, sepse na falin të ftuarit e tjerë. Sepse në emision ka ardhur për herë të parë ajo, është bërë famshme si një parashikuese. Po, patjetër, jo. Ti kërkon falje si një përfaqësuese e shkencave okulte, domethënë. Jo, nuk është çështje e madhe. Jo, po ti kërkon falje atyre, kështu që ne do të kemi parashikimet si do të 2023-shi. Kush do fitojë zgjedhjet? Në dashuri, po. Po, në dashuri çfarë do jetë? E të tjera, të tjera. Në para, në shëndet, në gjithçka. Në pushimet e verës, si mund të jem pushimet e verës që nga dhjetori. Do kemi di pranverat mohabet. Po, ça gjithaj di ajo. Ai ka arritur tani duket shefi. Jo. Mirë, po çona, pa, hajde pra tani të fillojmë tani se do të presim tani sa do të fillojmë sepse vini. Atë të gjithë të bëhemi gati për t'i uruar vinit shërim të shpejt sepse ai është ka lidhur. Jo, s'ka si që vini. Nuk ka? Po ne i themi të shkuar. Të shkuar, ja, të shkuar. Shëndet vino. Me gjithë kush është smur. Ndërkohë vini do të vendosë një këngë tani të cilën e ka zgjedhur Enkas. Enkas, imagjino tash vini kur është një zor në mëngjes, nuk e kap, nuk zgjedh këngë të tilla. Ai zgjet ai DJ po vini se i zori thotë jo këtë se kam për ndryshën. Mirë, tani na vjen një këngë që është pa grip brenda, pa grip. So what? Pink. Ah, dëgjojmë tek një pas pak. Un Sara dhe kush? So what? Pink. So what? Pink. So what? Çdo të thot në anglisht. Çfarë? ça do më thën? Edhe ça, më thën, ha? Edhe ça. Edhe çfarë? Edhe ça se e bë çudi. Ne jemi ndryshe. Sigurisht jemi ndryshe sepse nuk ka si të jetë ndryshe nëse ne nuk do ishim ndryshe. Po, do flasim ne çikën. Do flas patjetër sepse është momenti vetëm i yti tani. Jo, mos është timi. Tani është momenti i yti, ne jemi sy e veshë te ty. Domethënë unë me sy, ata që na dëgjojnë janë veshë te ty. Çfarë do t'i japësh tani gjithë dëgjuesve Top Albania Radio sot? Po, im sekond, po flas me këtë. Ky që si lajmet? Po, kemi lajmet sa. Ai solli. Po, sa ardh. Lajmet. Lajmet shkurt. Solli lajmet e di.
pëlqen, pëlqen, pëlqen. Sipas një banoreje zbulohet një fobi e re. Ajo quhet kakafobi. Kakafobi? Kishin vite që debatonin dhe nuk bënin dashuri, por me ndërmjetësimin e mjekut arrihet marr zhveshja. U marrit marr zhveshja? Lajmi ti çik si shkurt, më ndryshë. Përveç se i lërë degët në kazino, a i merë vesë se gruja trahton me përnarë në kazinos. Lajmi ti çik si shkurt, më ndryshë. Dhe lajmi fundit, si pas një studime të bërë ditë e fundit, dori se gjithë banorët e pyllit sotës në Blorë nuk vuaj nga urthi. Këto ishin lajmi ti çik si shkurt, më ndryshë. Për gjithë ju, folësi Adi Pojana. Jo, mas... Qa ishte ajo, mo? E di kush pëlqeu mua, qa lajmë pëlqeu? Një shajis, kap gruan matë me komshirën. Kap gruan matë me komshirën. Ja, kap me partnerën dhe me komshirën, i e mati dashur i drejtojte. Si ishte tamam lajmi? Një shajis, kap partnerën e ti me komshirën, i e mati dashur, e dashur. Pra kapa, edhe kjo është kap mat të dashur me komshiu. Si ka mundsi? Pa pra. Po ti ishe basketbollist, çfarë do i thosh? Nuk e di. Kosh do të bëj. Mirë, Adi, nuk e di nga nxjerr këto lajmet, po janë shumë interesante. Lajme më që vinë nga redaksia. Është shumë interesante. Po ajo me kakafobi nuk e kuptova. Ta shpjegoj tani apo do? Po më shpjego. Po një banore shtëpisë Big Brother ka thonë pra, që kam frikë nga. Okej, okay, po edhe më kaq. Ka thënë ajo? Është fjalë banale. Po banale. Jo, nuk është ajo shumë banale, po ka banale. Ka frikë se bën brek. Ëh. Ah, ka fobi nga ajo. Po. Edhe quhet kakafobi. Kakafobi. Ah, kuptova. Tash çik me vones pa e kuptova. Jo, s'ka as. Gjithsesi ne jemi Megjithëse do vim pak më vonë, sa le, ndoshta do kemi një telefonat me Anxhelën, kështu edhe apo jo. Po do majmë Anxhelën telefon se çan. Ah, okay. Mirë, kemi edhe ca letra nga populli, ti e di shumë. Kemi letra nga populli. Ja sulmojnë letrat. E lexojmë pastaj, ha. Po tani ne nuk kemi kohë të bëjmë gjitha gjërat gjyshin e parë. Jo, ti e di. Se kemi edhe këngë për transmetuar sepse njerëzit janë brenda makina, duan edhe pak muzikë, kështu që atëre Adelante. Vino, çfarë na ke përgatitur për këtë second? Adelante Sash. Adelante Sash. Ah, okay, mirë. Sa të bëj gati vini këngën, ne po ju themi që në orën 19:00 do të jetë me ne pranvera Xhafa, një studiuese e shkencave okulte, por dhe parashikuese shumë mirë e çdo gjë që ndodh në botë. Plus që kemi edhe disa telefonata, po që nuk janë kurth. Janë drejt për drejt. Janë të drejtë për drejtë. Do ndryshojmë sot. Sot jemi komplet ndryshe. Mirë. Ndryshe, Top Albania Radio.